32.000 lek do të jetë paga minimale në Shqipëri. Ky vendim ka hyrë në fuqi duke filluar nga 1 janari pas një angazhimi të qeverisë që deri në fund të mandatit të tretë paga minimale në vend të shkojë në 40.000 lek në muaj. Më parë paga minimale ishte 30.000 lek. Nga ana tjetër është paralajmëruar se nga koriku i këtij viti do të ndryshojë edhe tatimi mbi pagat, duke rritur si dyshemend për kufirin e pataksueshëm të pagës minimale në 40.000 lek nga 30.000 lek që është sot, po ashtu edhe kufirin mbi të cilin pagat taksohen me normën maksimale prej 23% në 200.000 lek nga 150.000 lek që është sot, ndërkohë për paga deri në 50.000 lek përgjysmohet tatimi për të ardhurat për fashën nga 30 deri në 50.000 lek, që sot është 13%. Efekti në buxheti këtyre ndryshimeve pritet të jetë minus 1.37 miliard lek, duke nisur nga një korrik ku rriten me 6% pagat për mjekët, infermierët dhe mësuesit, ndërsa rriten me 150% pagat për punonjësit e policisë që shërbejnë larg vendbanimit, ndërsa për forcat armatosura pagat rriten me 30%.